Për shëndetje të ndërruar në zënës, sot në lëndën e historisë për klasën e nëndë, do të mësojmë mësimin me titull Shpallja e pavarësisë së Kosovës. Ky mësim është në libre në historisë së klasën e nëndë në faqet 175 dheri në faqe 179. Pra, ajo që duhet të theksojmë në fillim është se që nga përfundimi luftës në Kosovë, fokusi kryesor i politikës në Kosovë ka qenë ndërtimi i institucioneve të reja dhe zgjidhja e statusit final të Kosovës, që nënkuptohej pra pavarësia. Përfaqësuesi special i sekretarit të përgjithshëm të okb së i dorëzoi autoriteteve kosovare dokumentin që njihej standardet para statusit, i cili përmbante kërkesat që duheshin përmbushur para se të fillonin bisedimet për statusin final të Kosovës. Pra standardet para statusit përmbanin një rradhë kërkesash ndër të cilat përfshihej krijimi i komun i komunave të reja në Kosovë me shumicë serbe, mandej dhënia e territorit apo territorialiteti për kishat ortodokse e kështu me radhë. Po ashtu, në vitin 2006 filluan bisedimet e vjenës, të cilat ishin të udhequra nga marti atisari dhe ku merte pjes delegacioni i Kosovës dhe aj i Serbiz. Pra, këto bisedime udheqen nga marti atisari, i cili ishte për një ko presidenti Finlandës mandej mori rolin kyç në bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë. Delegacioni i Kosovës i një orë edhe si ekipi i unitetit u tregua ka perus me bashkësin ndërkomtare, po ashtu bisedimet ishin të gjata dhe u shoqruan me kundërthënje për shkak të qëndrimeve të ndryshme të delegacionit të Kosovës dhe ati të Sërbis. Pra, këtu konsistën faktit që përderisa deri Kosova nuk pranën të asgjët tjetër përveç pavarësis, në anën tjetër delegacioni sërbë thoshte se do të pranon të gjithë shka tjetër përveç pavarsis. Dhe këtu qëndrime kunder thënë se dikuan që e, diskutimet të mos ishin frydhëdhenë se sa i përket e, roli të këbës në këtë rast. Po ashtu, mbështetur pra në këtë, me dyshkur 2007, Marti Atisari paracet projekt propozimin për statusin e arshëm të Kosovës. A i raportoj në OKB se Prishtina dhe Beogradi duke qenë se nuk mund të arrinin marveshje, e vetëmi a zgjidhje ishte pavarësia e mbikëqyrur e Kosovës nga ndërkomtarët, po sa qërështë nga bashkësia përka bashkimi e Europian, dhe cila pavarësia e mbikëqyrur në fakt uh, ishte dhe në vitin 2012. Po ashtu, plani i Atisorit pranohet nga pola e Kosovës dhe kundërshtohet nga pola serbe, ndërkohë Rusia ishte pengesë për miratimin e një rezolute në OKB që të të mbështetej në planin e Atisorit dhe për mes e cilës Kosova do të mund të arrinte të pavarësin, pra për mes okb s Pra këtu paracitën, do më thanë, një takem i grupit të unitetit, i përbër nga liderët politikë kryesor të Kosovës, pra nga përfasusit e partive politike që në atëko ishën të përfasura në parlament, por gjithashtu edhe nga ekspert të fushave të ndryshme të cilët kontribonin me këtë ras në marveshjet e Kosovës me Serbinë. Këtu janë të paracitura, do më thonë, bisedimet mes dy delegacioneve në Vjenë, pra kërëj qëtetin Austriakë, dhe me këtë rast janë të udhequra nga Albert Rohan, dhe më thonë zëvenc i marti atisarit, dhe i cili është një diplomat austriak me përvojt e gjatë, pra si që po e sheni në anën e djath është i paracitur delegacioni Kosovar me përfasus të ti, kurse në anën e majt është i paracitur delegacioni Serbi, u dheqër me këtë rast nga Kryeministri atë herë shëmi Serbisë, Vojslav Kostunica dhe përfaqësues të tjerë si i ashtuquajturi ministër serb për Kosovën i asaj kohe, Slobodan Samardžić. Pra, me qenë pas bisedimeve të gjota dhe kur të gjitha përpjekjet për ta bindur Serbin që të pranën të pakon apo këtë projekt propozimin e ahtisari dështuan, filluan përgaditjet intensive në Kosovë për shpallin e pavarësisë së Kosovës. Kjo me një piesë dhe me bashkunim edhe me uh, diplomacin përëndimore, pra me disa shtetet më dhote Evropës dhe me Shëbat. Kuvendi Kosovës e shpalli pavarësin me 17 2008, shpallja e pavarësisë u përshëndet nga shumë vende të botës dhe shumë shtete u treguan të, të gatshme ta njohin Kosovën tashmë si shtet i pavarur. Reagimet ishin të ashpra sidomos të Serbisë dhe Rusisë dhe në fakt si që pritej ashtu edhe ndodhi këto reagime ishin shumë të ashpra. Po ashtu është për të theksuar që roli kyç i Rusis kishtë e qenë në pengimin e antarësimit të Kosovës në OKB. Dhe këtu paracitet pomja nga ledzimi i deklaratës e parësis së Kosovës, të cilën e ledzoj dhe më thënë kryministri atë hershëm i Kosovës Hashim Thaci. Këtu paracitet deklarata originale e pavarësisë së Kosovës, ku përshkruhen qëllimet dhe aspektet e tjera që e karakterizojnë deklaratën e pavarësisë. Kjo u nënshkrua nga 109 deputet prezant në, do thonë, sallën e kuvendit ku kur u shpall pavarësia, nuk u nënshkrua nga pjesëtarët apo deputetët e minoritetit serb, pra 10 deputet dhe nga një pjesëtar i një minoriteti tjetër. Këtu për e shohim atmosferën që mbizotran në sheshët e qyteteve kryesore të Kosovës dhe pritjen e qytetarve në këtë rast të kuvend, para kuvendit për lojimin e shpallis së pavarësis së Kosovës. Pra si që për ishte një entuziozëm shumë i madh i qytetarve me këtë rast. Këtu janë të paracitëra dy karikaturat të gazetës koha ditore të shkurtit të vitit 2008. Në karikaturën në anën e majtë paracitet do më thonë flamuri Kosovës dhe flamuri e shteteve tjera, pra që janë të vendosura në një vend, dhe kuptimi i kësaj është që në fakt në base nuk do të ishte i mundur as pavarësimi Kosovës pa ndihmen e shteteve si Shëbaja, Britania Madhe, Turqia, Franca, Gjermania e kështu me radhë. Dhe në anën tjetër, pra në anën e djatë, është i paracitur Shëbaja, pro kryeministri atë i Sërbis, Vojslav Kushtunica, dhe Maria në fakt që ajë kishte sa i përket aktit të shpallis pavarësis, ku nuk përdori të gjitha mjetët politike dhe diplomatike për ta kundërshtuar deklaratën e pavarësis dhe mandej më, më vonë edhe Kosovën si shtetë. Pro, Po ashtu është për të theksuar edhe fakti se deklarata e pavarësisë koncepton arsyet për atë shpalljes pavarësisë të Kosovës, duke u nisur nga kërkesa dhe përcaktimi i popullit të Kosovës për të respektuar dinjitetin njerëzor, zotimin për të përballur me të kaluarën jo të largët pra me luftën dhe kësaj të shkohet drejt frymës së pajtimit dhe të faljes. Po ashtu, teksuhet edhe përkushtimi për mbrojtjen e diversitetit të popullit të Kosovës. Me këtë nënkuptohet në radhë, pra mbrojtja e diversitetit etnik dhe mbrojtja e vlerave që përfaqësojnë etnit të cilat jetojnë në Kosovë, pavarësisht se janë ato ata shqiptar, pra të Kosovës, apo janë serb apo të minoriteteve të tjera. Po ashtu, në deklaratë për shprehje pra edhe Unioja ndaj ndihmës ndërkombëtare në të ofruar në procesin e rrugtimit të Kosovës nga vitin 1999, pra kur është qliruar Kosova, dhere në vitin 2008, kur Kosova, do më thanë, e shpalli pavarësin e saj. Një kosisht shpallja pavarësisë të Kosovës e ka për bazë dokumentin themelor të së drejtës në pra kartën e kumbëve të bashkura e cila në njënin dy të saj të këson qartë të drejtën e kumbëve për vetëvendosje, parim kjo i pranuar dhe i zbatushëm në politikën në tërgëmtare. në pjesën hyrëse të kësoj deklarate, rja firmohet dëshira për integrime Euroatlantike, me që gjë në nënkuptohi pra integrimi i Kosovës në radhë parë në bashkim në Europian, sa i përket orientimit, lethemi ekonomik dhe politik, dhe integrimi në NATO sa i përket aspektit ushtarak dhe të siguris. Njëherit teksohet se Kosova është rast sui generis, pra është rast i veçantë, dhe që del nga shpërbërja jo konsensuale e Jugoslavisë dhe nuk paraqet precedent për cilën do situat tjetër. Pra me këtë theksoi fakti se Kosova nuk mund të krahasohet me asnjë rast tjetër në botë, me asnjë rast që tashmë me asnjë popull që tashmë ishte në rrugën e tij drejt pavarësisë, sepse akuza kryesore sidomos e diplomacisë ruse dhe kineze ishte se rasti i Kosovës do të shërbente si precedent edhe për rastet e popujt e tjerë në botë dhe kësi saj do të mund të kryohej që i diplomacizë botërore. Po ashtu pisa konstituive apo ligjore e kësoj deklarate numërën disa parime. Përsa këtimi parë është ajë historik dhe së lemnë duke u bazuar edhe në përvojen e deklaratës së pavarësisë së shtetëve të bashkuara. Po ashtu përcaktimi dy të definon Kosovën si republikë demokratike, laike dhe multietnike, pra laike e cila do t'i respekton të të gjitha fet, multietnike të, e cila do t'i respekton të të gjitha etnit, apo kumbet të cilat jetonin në Kosovë, dhe e u dhequr nga parimet e mos diskriminimit dhe mbrojtis së barabard para ligjit. Po ashtu, parimi vjuhës para që deklaratën kryesore të zotimin ndërkomtarë të Kosovës për të implementuar pra plësisht obligimet e Kosovës të përmbojtura në planin e atisarit. Gjë që në fakt, do më thënë, planin e atisarit nuk është se u pranua lethemi në njërë të knatëshme nga populli Kosovës dhe nga shëqëria civile, po të kundërshti shumë të mdoa, sepse u gjykua që me këtë plan Kosova asë njëherë nuk dhe të arrinë të të bëje pavorur, dhe të ishte gjysë më shtetë, mirë po me gjitha të, dhe thënë, këj plan u ratifikua dhe u miratua nga kuvendi Kosovës dhe filloj të zbatohet edhe sot, sot prodejnë në ditës e sotme. Po ashtu aspekt më rëndësi i kësoj periude, ishte edhe fakti që me 9 prilë, në fakt, 2008, u ratifikua edhe kushtetuta e Kosovës, e cila është ndër kushtetutat më bashkohore sa i përket respektimit të të drejtave të njeriut, por a respektimit të, drejt... të të drejtave të lirisë fjales, respektimit të të drejtave të letemi orientimit fetar, apo etnik e kështu me radhë. Dhe edhe në pomje që po ishin i tash në ekran, është e paracitur një karikaturë e cila është e vitit 2010, pra e kohës ditore, ku paracet legitimimin e pavarësisë Kosovës nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Pra, është për të theksuar fakti që uh, pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës në vitin 2008, Serbia e konsideroi këtë si uh, jo ligjore dhe në kundërshtim me ligjet dhe regula ndërkomtare dhe dërgoj këtë qështje në gjukatën ndërkomtare të drejtsiz. Mirë po në korek 2010, përka sesh njështë korek 2010, vendimi i gjukatës ndërkomtare të drejtsiz ishte se akti shpallës e pavarësisë të Kosovës nuk ishte në kundërshtimet e drejtën ndërkomtare dhe kësisoj e legjitimoj, do më thanë, pa e Kosovës, dhe kjo edhe sot e kësojnë dite mbetet një nga fitoret më të mëdhat diplomatike të Kosovës në këto dhe të vitet e fundit. Pra, po e shenit që, do më thonë, edhe po mja e karikaturës flet vet, ku me një farforme legalizohet shtetsia Kosovës, dhe shiet që Beogradit tashmë është i pak nashur me këtë. Dhe, pas këtyre minutave, që e zhvilluam këtë një si dhe pasi ta ledzoni edhe mësimin i cili gjendet në librin e historisë e klasë së nëndë, ju duhet t'i plëconi këto dhe tyra. Pra, t'i përgjigjeni këtyre pytjeve. Pra, në rrëtë dhe parë, pse u zhvilluam bisedimet e vjenës? Pytja tjetër, qka përmbante projekt probozimi i presidentit Marti Atisari sa i përket të më thanë qështjes së Kosovës? të analizoni rëndësin e deklaratës së pavarësisë së Kosovës dhe po ashtu në fund të krahasoni qëndrimin e shteteve apo fuqive të mëdha si SBA-ja dhe BE-ja me atë të Rusisë sa i përket çështjes së pavarësisë së Kosovës. Njëherit, përveç materialeve që i pat në minutat e Kaluar, ju rekomendojnë po ashtu edhe materiale shtesë për mesë të cilave do të mund të mësoni për këtë njësi apo për këtë tim. Si që janë, pra shpodhe e deklaratës e pavarësisë të Kosovës dhe, dëmë thënë, nga gjirimit e kohës, po ashtu protestat e dhënshme në bëgrat kunder pavarësisë të Kosovës, ku janë sëllmuar edhe njësër ambasadash të vendeve përendimore, po ashtu edhe festimet në Kosovë pas shpollis pavarësis propomje originalit të kohës dhe një kosisht dokumentarin ditët e pavarësisë së Kosovës përka sisht pavarësia. Ne ju falenderojmë për vëmendjen dhe shihemi orën tjetër.